Të dashur miq, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të lini komentin tuaj në video tona. Hyseni Ramaj dhe Alvisa Qari ishin padyshim ndër çiftet më të komentuara në përputhen, pasi u bë publike historia e tyre 3-vjeçare. Ish partnerët nuk I kursyen ofendimet për njëri tjetrin live në emision, duke mbyllur kështu gjithçka në një mënyrë jo shumë të këndshme. Më pas jeta vijoi normalisht ku Alvisa I dha fund edhe lidhjes me bashkimin, djaloshin që I njohu në këtë format. Por një status I Hysenit I ka bërë të gjithë të besojnë se tashmë dyshja është kthyer bashk. Në sytë e mi ajo është gjithë bota, ka shkruar Hyseni duke na bërë gjithëve konfuz se kujt I referohet ai me këto fjalë kaq romantike. Kaq kam mjaftuar për në rrjet që të shpërthejnë komente se në fakt dyshja ka lënë gjithçka pas dhe është rikthyer edhe njëherë së bashku. Kujtojmë se Hyseni edhe gjatë kohës që ishte në përputhen, por edhe pasi doli dhe me të gjithë debatet, dukej se kishte një dashuri shumë të madhe për Alvisën.